dorëzuar raporti i progresit, të progres raporti nga Komisioni Europian, nga ambasadori Gonzato, në ditët e kaluara ishte tryeza e integrimit ndërparlamentare për Parlamentin Shqiptar dhe ati Europian. Edhe duket se ka qëndrime të ndryshme, ka një ka një tendencë që kërkon që gjërat të shkojnë drejt normalitetit në vend, ose të paktën të duken që janë normale. Opozita duket se si rallë herë për para është vënë në një oponens, tashmë, nuk ka lejuar që të kalojnë. E votoj kundër rezolutën, draftin e rezolutës, pasi nuk u përfshin mendimet e saj, sot i ka të reguar ambasadorit Gonzato situatën ku ndodhet parlamenti. Si e shikoni këtë përbalje, le të themi? Shikoni, kjo është tashmë shkryer në një sagë. Në vitin 2012, negociatat e Shqipërisë me Komisionin Evropian ishin gati të hapeshin. Ju e mbani mend atëherë çfarë ka bërë Edi Rama, duke penguar votimin e tre ligjeve në Parlamentin e Shqipërisë që nuk kishin lidhje fare me çështjet negociatave. Nga 2012 deri në 2024, Edi Rama personalisht ka hapur shampanjen të paktën 3 herë nga çfarë mendon, nëse jam i gabuar. Duke thënë që negociatet e në hapur. Në fakt, negociatet nuk ishin hapur. Kjo historia negociateve është bërë si historia e Penelopës. Më në fund, negociatat janë hapur dhe këtu i kemi gjitha provat zyrtare. Tjeni të sigurt në diçka, faktori geopolitik ka ndikuar fort në hapjen e negociatave. Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit, po veçanërisht Shqipëria, nuk është këtu për merit saj. Duhet i themi gjërat siç janë, por është për Rama ka pranuar. Nuk është tu për merit sa. Jo, Kryeministri Rama thot tjetër gjë. Rama pretendon që Shqipëria si është në qaf. Rama pretendon që Shqipëria meriton të për i vitesh t'i haveshin negociatat. Në fakt, ne dim që kjo nuk është e vërtet. Po tjetë, për çështje të letemi të arritjes objektive dhe kritereve caktuara për hapjen e negociatave, Shqipëria ka ngelur klas, për fat keq në ndërtim me Tiranës dhe vazhdon në ngelin klas. Po mos ishte lufta midis Rusisë dhe Ukrainës dhe vendimarja geopolitike e Komisionit Evropian, e cila për fatin ton ka zgjedhur që ta përfshi Ballkanin në kufit të ardhshëm të Evropës zgjeruar, ndoshta këto negociata s'kishin për të hapur kur. Madje para luftën, nëse më mbani mend, ka ekzistuar edhe një propozim franko-gjerman, po më shumë franko se sa gjerman, i cili hirte tezat të një afrimi kondicional me kushtet caktuara, me raft koncentrik që shkonin drejt antarësisë plotë etj. Pra praktikisht hapte një komplet një trajektore tjetër, e cila do të ishte pothuajse e pamundur për Shqipërinë për të bërë ndonjëherë me member, domethënë antare me 30 plota. Por ja ku jemi, ja ku jemi. Dhe këto janë negociata. Dhe më në fund ka ndodhur. Ka ndodhur ëndra e shqiptarë, ka ndodhur ajo që duhet kishte ndodhur ndoshta 10 apo 11 vite përpara. Ja ku jemi. Asgjë nuk ka lëvizur në këto 10 vite. Rikthehemi në situatën e vitit 2012 kur negociatat ishin gati për të hapur, po mos i pengonte Edi Rama. Tani, në këto kushte, të thuash të vërtetën nuk është herezi. Qëndrimi i parlamentarëve të Partisë Demokratike, mes tyre nënkryetarëve, kryetarit grupit të tjerë, unë e kam lexuar me shumë kujdes deklarimet e zotit Oir Gjylikbashi, Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku, kanë qenë absolutisht me këmbë në tokë, kanë qenë shumë konstruktive, kanë qenë shqetësimet vërteta me cilët përballet Shqipëria, dhe tani nuk fshehim asgjë ne po të themi që në 10 vite standardi i demokracisë në Shqipëri ka katandisur atje ku nuk thuhet. Në 10 vite krimi i organizuar ka bërë kërdin. Në 10 vite zgjedhjet kanë humbur absolutisht apo minimalisht edhe besimin më të vogël që kishin njerëzit e ta. Si instrument, po them, si instrument për të çliruar tensionet ekonomike, politike dhe sociale të vendit. E pra, të themi këto të vërteta, mendoj që i bëjmë më shumë nder Shqipërisë sesa i dëmtojmë atë. Mos harroni që kjo është partia e cila ka lindur si në gjenezën e saj, në ADN-n e saj, ka të qenurit ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Po ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa nuk do të thotë të hymë në kushte në Evropë dhe nuk do të thotë i themi gjërat ashtu siç janë. Unë mendoj që trajektoria e qeverisë, e sotmja e qeverisë, vetëm e dëmton antarësimin e shpejt të Shqipërisë në Bashkimin Evropian sesa e afron atë.
Pa, është e kuptueshme tani që në kushtet rrethana të krijuara, në kushtet gjeopolitike të krijuara, me vendimarrje që duket pothuajse është e marrë, edhe Bashkimi Evropian, Komisioni pra, edhe ambasadori të kërkojë le të themi kontributin e dy palëve për të arritur atë që është objektivi më i madh i Shqipërisë në shekullin e ri. Kjo është më së kuptueshme dhe këtu nuk ka asgjë për të çuditur. Por sigurisht si që tha dhe Kryeministri Rama sot, duhen dy veta për të bërë vëllëzim, po, duhen dy veta për të vëllëzuar, tu për të vëllëzuar prej kohësh, por Kryeministri Rama me të gjithë problemet e ti të qeverisjes, nuk mendon do të heqë vetë këtë vëllëzim dhe të marri meritat për vete. Këtu ndajen në palët, Partia Demokratike është dhe ngelet suportusja, mbështetësia dhe nxitësia më e fortë e reformave. Është në të mirën ton edhe imediate, pragmatiste politike, që këtu të hapen negociate, të hapen me njëherë dhe të ketë edhe një sy edhe më të vëmendshëm, edhe më patjetër autoritativ mbi qeverinë. Por ju siguroj që rruga ka për të qenë shumë e gjatë. Atë që flet Edi Rama për Shqipëri brenda vitit 2030, jeni të sigurt që janë afate absolutisht të parealizueshme. Unë do të isha sot shumë i gëzuar nëse do të isha i sigurt që brenda 10 viteve Shqipëria i hap dhe i mbyll negociatat për të gjitha kapitujt dhe bëhet gati formalisht për të antarësuar. Por edhe 10 vite, pra një dekadë është në këto kushte ku është Shqipëri. Atje ku është niveli i demokracisë në Shqipëri, në mënyrë absolute kjo gjë është pothuajse e pamundur. Kjo është e vërteta dhe këtë duhet t'ia themi shqiptarëve.